Ku jeni që keni këtë me dza gamei dhe se dy nëm lukë GTA 5 online me ta dusë atë të nosh dhe ju e një bodhe edhe besoti është. Edha Janita që që ka janë një spjau DM në të bashkë ty në të rive. Apo i pëm djenë, badhë. Yes, yes. Sa një papadim një në të bidhë rota. Pa papadim e për dhë rota, për dhë rota. Hem një kire, vel. Ok, hepne. Cili për një pori me nëri, qinë ato, në hene, hene, hene. E a du të rështë e aty, kujtë një tisha. O, qa bërë në hej. Loka dole, o, t'jem se e blokut. Loka dole, o, besar. O, loka që a kujtë, nisë t'i ki bëm mas vejshi. Dja më s'kallëzën një që shini ti në rejtë. O, ne këmë kryu, në vishë kam jabur i perë. Ok, s'ko gollë. Unë e kam kram e gallë. S'ko gollë. Unë e kam kutë. Kaltët? Me djepin që në do proksit vi manë që të, kur dhe i tani eksplodan. Mo, ba. Se këna mu mua shtë du. He, zë, hajde din, qojnë atë të tishat, kalzojnë atë qarë. Ok, vishë ta në rritë, që një në rritë. Unë e për vonë alë. Unë shë e për vonë alë. Arë një bënë ju e ilë fatë e me. Dhe të ilfi kërta. Re, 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 njëtë sotë e ty gjyë pionë, qëre? Gjyë pionë në ty. Në këmë gjyë me burë tash. Ka në gjyë me burë. A dhe shte? A di që në gjyë burë. E di të... Burë atë të tjerë s'ti pionë. Po dhe dhe Arjaniti më pionë e gjyë. Arjaniti s'ku zëmë e livrit. Prima? Arjanet? A e keni kryo, e? Arjaniti është biri im i dytë, apo Arjanet? Ajde jam të duhet gjyra të... Rëke të bure, rëke të bure! Ta fos një me të bure... Hello, me të nef! Ta fos të bure, ta fos të bure... O bab, bab që e drifti, bab, o bab! Mi të disë ka po këtë krejës... O bab... Kajtë zame muhe! Jo, prit një shumë për vitri! Zaj, kam një dhërot për juve që një të këshyrë... Ue, pas këm të njej, te! Haj! Shikoni, praj vitri! Ue, s'pa mëjme po pre dal, ej! Haj! E, praj vitri! O, praj vitri, o t'jem! Ue, praj vitri nga këftonë, ej! U kal! Ue, që që atje nëjtë këftonë, lef! Ue, mirë, bale, o t'jem që s'pi shekrej, dhjen! Se, u kal! Dhjen që s'pi shekrej, te, po ma qëtë bashkë mirë! E kallëm, e kallëm! Gjuj qa një pi banin, se që qanë i gjuj, qanë i gjuj, bravo, qanë i gjunit! Qëto? Miro, djenë, miro! Që vitiri, djenë, pa e nëso vitiri! Qa që ta që mërë të ishë, ata e djenë të mirë! Qa? O babagjesh! O babagjesh! Qa përta? O babagjesh! Qa përta? O... Qa përta? Anke përta? Anke përta? Anke përta? Anke përta? A më ke pru nëjë dërrat për vitri? Po! Qa më ke pru? Ta kom pru Arjaniti, birin tim. Që Arjaniti për mërë të ti? E që Arjanit qafe? Arjanit me njerë? Arjanit? Gua për të kire? Gua me qofë? Më që ti mëre? Ta se e kirin. Nëse aftë e kirin se e këm t'joj. Vesh pa ki t'ja në rejtje në gjyre, nej se t'ja kom bogabe, pretne. Arjanit me njerë t'ja për kire. Tashtë, qafëm. Qafëm, ja. Arjanet, në kejtë qarë zërë. Arjanet! O baba gjysh, a mi jelë dë pluma të pishe gjërë. Hajni, djemej, djemej, hajni ma shpej, djem. Dë pluma të pishe gjërë, a mi jelë. O, djemej, hajni shkujnë, o bal, hajni qënë të kje, bal. Ne, ne, urë me baba gjyshin. Bode. O, të minë i gëmë, o, të fa një dirë, baba gjyshin. Kjo e për Hajde,
mi mbrojm tish ata. Et. Hajde Krishtin. Hajde Zamos me kush duhet. Hajde Zamos me. Ua fal Zam për këtë goditje. Dhe let nesër. Goditje tragjike. Ua mos sa kam mshile dera. Lehet hilt të flot ditë. Ua pa po në ndesh jat. Mshila, mshila. Hajde luni. Hajde. Ua po në ndesh jat, petës jam t'i këshirët. Hajde luni sot. Ua zaj vëm kërfa, e vëm kërfa. Hajde që këtej ku jam unë. Ua, të odhjim. Parke një kjerët mas baba gjyshin. Hajde që që unë e brem. Ua s'po këqit, s'po këqit. Ua ka... Ua ka dole, o ku. Ti, që i ka këqirën për mas, a ty, që ty për mas. Baba gjysh, apo me tonë diqka? Po më rëshet o dje, mej. Ka dole, s'po gjyshin. Ka dole, abe, baba gjysh i me gjyshin kusha. Ta ta fos mi diskrejet të cëj. Dhe janë bala o mirë, qëp. Po ik, ku po që shuj. Ku jeti? Dhe fikjer që apone. Dhe fikjerë? Re që të di me kësa zi diqka. Re një me! Mi shta përkej, mi shta përkej, mi shta përkej, mi shta përkej. Mi shta përkej. Mi shta përkej. E shta përkej. E shku shta përkej. Më ka vlu ku shta përkej moni. Më të zërni ka losha, ej! Qërë të zërë? Më dojë, dhe terroristi këtë. Re këtë shtu da outfit, shi qëtë të di pja. U asë po ban, ej! Ej, smut! Qa më ti po ban? Na falj, mama dimen. Na falj. Ajde, bërë. E mërë, që e një të bobe? Hes dhe tjetra, e, ca. Ka, taj të odhja, maj, pa mas tje jam. Më se preshë të djenë, bolë mo. Na falj, na falj. E që e një të bobe, e një të një gjizua jo? Në gjysh për besoj. Hajde, që të dalje? A ca? Po, po, të një gjizua jina, hes. Hajde. Pre të vlovis një minut, hajde. Kënë zonë, në? Asa, ty s'ku me me gjolla e. Da, hajde shtu, edhe preke outfit. E prejka. E prejka. Fund, në fund. Po? Edhe e ki outfit festiv. Kejt. A kështë e drejta, shtu për të dalë, festiv. Gëm. Kejt në fund me quqita, se në porën e më halo. U, vëq që në fund dhe e shenë, një në fund. Outfits festive. Po? Që e gjitha, e gjitha. E me kur të prej keksi ki teshat e viti 3 që ndollë në delësi e rinë këto. Op, që pishka. Që duhen teshat kejt. Op. Ta di të qujna, merë të cilë ndurë, ta di të qujna te moskat. Për me borë moskën e babati. Kesë më stanin. O, që va të pishë, aj. Ja që kemë a fat pijren. Që kemë e shol pijren fat për pumat dhe... A kanë e la, ama, bati. Une, unë ndrëshiva. Në ndryshova. Badho një mërë ata sa me dojnë. Përnësione, abesak. Bodhe. E krejve a me dojnë. Hajde ta është një me muë. Po vërgjysh, bona dhef. Ua ko kom njej dhëvë. Qa është sene, bërnë. Ti. Unë jem brej. Unë jem dërdëlletës, mu së më prekti. Unë jem dërdëlletës. Hajde dhëmë, ej. A kena me dojnë. Dërdëlletës. Qështë jë dërdëlletë. Ua që ta dhe palitën, policia që sa dhe palitën. Kush palitët? Tërë policinë, më ka u vërë. Gënga, si ta litët? Në skinë? Vjen? Kush vjen? Adivre. Adivre. Adidilja. Hep një. Me që mos të të reja. Qa me baba dini? Qa për dani? Me dhe këtu me post dhe municijan të vishim fjorem se përdu me gjuë një dy. Që me baba dini, ku i vish t'ja fos njerë nëjë, vijë. Hajde, dhe ba dhe esë njerë. Vish t'ja fos njerë në kumat zojtë, vijë. Bravo. Me kolle kjerët. Jes e eca. Jes, kushte. Esë njej. Hajde me buhet, jem. Pritej, da të faktej. Qesh të qesë, ku i pujnë të navane. Kushe nani? Hajde, dhe ba. Hajde, dza. Hajde, shku për kamaranë. Shku, majde, kusha për kamaranë që në dërën, ej. Qysh? Që në dyrën kësha për kamaran. E qëva? E dhën. Ua, barë ma ke u pëtijet. Ua dhe mut? Oj, të rrëmë. Ua, shasik ta muta. E dhe mut vëshëm. E të avish pa qërë qëto? Pop, po dhe pop. Pe masëm ti. Pop. Hajde, zam. What the fuck? Ua shumë rëshi më t'jem, shumë gjodhja rëshet që me ej.
E në roshin tuk. Me ka me një rem, po në roshin të pe. E, që në dalë, ote, o të zaku i. Pe masën ti. Në shtu që më qanë të avit. Ushtë. Po pa ti i ti thot live. Po të zaku që më qanë të avit. Po të këshirë ja. A më shë. Op. Nese ej. A i pe që të bona. Op. Të bona. Ajde ta sabone, sabone. Pa e vishka të zë që abona. Abone me gesht. Ta më qitë ishtë në mesën. Ije, i qatë, ej. Djem, babadime i 2017 qes, o ma i qatë në bërë. U të top. Ka dulë më këllë. Po që të kjo e kosë të djo, jem, unë e transportoj ato. Sërë të ilfi jem. Vëgëll. Hajde besa. Baba dimi me radio 3, edhe me kërë 3. Hajde ashti mos ka dre, po ka derë. Hajde te mos ka. Ti vishti që ishta bu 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 bu. Edhe kërë në dionit, bam. Edhe dionit. Qërë baba dimi edhe e parkujna. Hua po në shosin kërë të fëtë të djemë. Të të e pas një lotë pa lutë një në tukë. A që le papadime? Që që ta finë? Në një shpak! Qërë ca e muhe vishë nëse ka vishë qërë? Vishë nëse kanë. Hajde djemë! Krejt! Like! Like! Like, kejt, like, aj, kejt! Subscribe, share, kejt, bani! Hajde, kejt, like, hajde, kejt! Papadime po të dhaho! Kejt që shtë djemë! Like! Hajde cak të moskat. Shko të masks. A pëshe? Kume të cëllën e prej? Do që o t'ja rruj me burë se t'i ki. Rruj o t'i di andi se ka t'i t'i zoj. Nuk kam. O t'za, t'il pja dushi se t'i të heci i. Za. Fajn. T'il. Za. Hajde që të në qësh ku. Që të në qësh o dhe prejke t'i masks. O. E prejke! Ta është cëllë me prejke. A që festival? Dhe masks! I gjeta! A shkove? Po i gjeta! Hinte numri shto, gjosht, e ki kështu nalt, aty djallë, nalt e ki. Hinte numri gjosht e ki festiv. Po e prejke ashto që me sëmë qiti ashtë prejke, se po e shto që më po për dire në ato. Po gjoshtin! Ka dole vëmë. Festiv! Hop. Edhe tani i ki këtu White Santa, Black Santa, tani i ki pinguinin. E ki Snowman Mask. Qe festiv? Po për tash përdi, nuk pas ka dhe shumë. Nuk qa është ta shumë, jam bëllë kejt lej. Jo më. Fri i ki. Fri jam, po. Po jam fri se kina s'jel mirë për qitve që ta. Se baba gjishë tash kam ju prudhër ota. E, që të shumë. Kdo, të baba dimër. Like. Së përdi që lëve më bet njën? O, të zavish berdi që... Hajt, stop e ma... Kdo ljo dësht, jo sti... Hajt, se e mur, hajt, dojdo. O, bave që ish me n'gjit? Që shkëte boje se liktin. Po? Edhe ta shti shkëte asesoris. Po e. Like. A shkuve të asesoris. Ka dalë vlojtë një, cëllën rejnë o be balë së pedi? Asesur është be zalje të zanë. Asesur. Ju për shpejt gjonja? O babë. O të za, preke stop, select. Po, select. Inventori është e dyta. A, po, qe, tani? Edhe hinë asesoris. Po? Edhe shkot mask se ki. Mask, qe mask, po? Edhe një si a ljup, kështu vish preke djallë të iris atë e gjithë. E gjithë, qe ta prejtë. I qitë moskat e viti 3. O, qe. Da i qitë të cilin dush. Edhe tani i runë. E me cilën dhëtë me prejtë? A, dhëtë me prejtë me këta qyqë? Mira, i gjithë, Jo, da i qitë të qdo vish e prejtë krumullak. Mira. Hello. Hello za biskuta.
Sorry, hej, më kërkej folje që kërë, thanks. Qka po bojmë tash djamë? Një babadim di. Like. Like, rej. Like për babadim di. Që e babadim e djamë që këmë në pudhë o të dime 17 e që që këmë e t'gjese pjaba i, që që kërë është këllat. U, lala, kam jau bu, masit bëndi ju me fletë që shtë kam jau bu. Vish pa, kajtë të një pa? Që që tash? Tash, që, kërë, që shtë kam jau bu. Çe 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 Le me baj... Na fal, na fal! Baba Didi! Fa! U ka do ljote! Po dre, pa po du me popës po më lea, niko ka ngësht! Re vish pak, shatë, re! Re vish pak! Yeah! Hajde, rrë që të cilë, në rrë që të cilë, në adhe, qekve e pak e rajt! Pa, cilë, cilë, një anisi bëj stili tem! Hajde, baje! Në që të më muë! Pret, vish pak, vish ti goj pak mani, pret! Hajt, hajt, se se më t'i grosh pejt, hajt qëtër. What? Rëshit, e, rëshit. Hajt ton, hëp një ton, hëp një ton. Hajt. Yes. Oh, pecha. Rëshit e t'bam. Ish pak fa. Ja, këta t'fuatit, ta ma t'fuatit. Qeqe, za me bo mu lasë truna i kësh, më ne veç i vinatëk, edhe veç i a fos njerë të burë edhe e mërdhin. Am të tarzoj dihën, në veqëre, re dihën, re! Qëre, veqëre dihën të nëza! Haj! Re, ati! O, ati dihën, re! Dihën hëp, o dihën hëp, dihën! Re! Tup! Edhe ty, tup, mrenën kërë! Mrenën kërë, përta! Re, ati! A që e unë e rrise, vishpak! Flap, hajtë, rakëm! Tup! Tup, hajtë le mu dihën, hajtë le mu dihën! Tup! Ma fosën e ty, të zarë, vish bo e kryte, ma tu, më s'li vret. Ua, me t'aj bën, jo t'ja, bën njësë omen ma pakit. Më s'li vret. Tu, më s'li vret. Haj. Ma be t'jan më mur. Më s'li vret, qëre. Ua, të zarë, më s'li vret. Tu, ua, ti t'jan. Tu. Haj. Edhe ty, tu. Edhe ty, tu. Bën njësë po men, një di balë, bën njëj. Qa po pojnë, haj. E ta shti ca, ua mobre, ta shti ca u doli edhe një kalla shiri. Qysh? U doli një qajë për fishek zjarre. Që që kje që të shë? Në me? Që kje kje ca? Moj më së për fërë. Që të qërë, e buu. Shë e kur të vestoj në navitin e ribash që të gjujna, shë? Gjuni be, o ba, ba, gjuni ka dejte be ta një shë, kej? Qani, gjuni, qani, pës për dalive që pëse, qa ashtë? Që e djemë viti rritë e na dëmë bo, këshënë. U e në gjyme bo, uat! Qa bo në beba? Po, ta kut pa irin ka bak të kërejës fishek zjarë. E pëse gjuve, ti e gjuve vetë. Ju. Ja, po, mos më pujtë e mu. Po, vëlla me t'ja fyta me shkot, vëlla që me vita po të fyta. E di, a di si dalëgët ku e banë vetë? A të që e në vitë marë. Jebe, jese që i baja vjela shti kje, nuj. U ka do një të se Shtrëm se qëti të lista pime të keq, ti, në më kiri. Ua, po, hajt njëqëm. Jasht, hej, rrugaq, jasht, që që të dhejt, jasht, që ashtë, në folë, po, në kjerë bëma gjyshit. Haj. Haj qëm të kiri, ja, mes. Ta që një dejrë në ty. Për nësa s'mu, në shpeti goj pak më me po arruje. Hajt stash. Qërë,
Da ta ta qili dherën në tyqe. Hajde. Hajde ja, te. De balë qa përpojnë, mua e kemë në e plana ju. Hajde dhe za, shkoj me blim kalosh këto, trijën. Hajde. Mes në djam, Dian, a i këtë? Dian? Fol, fol. Po falë. Hajde me muza. Hajde për masëm, gjua për pak e ty mbëru, okej. Okay. Hajde të za. Pëmazon ki jesë më stani. Ju! Ja, dhe jam kështë tili jam. Hajde dhe. Ju! Pao, ja, dhe. Hajde të za, këtu është Rubination edhe Hina e Plina. Hajde. Arka di kjerë? Ua ta Hina. Ju. Ti? Apshë ti? Vesh pa, ti? Hidë brana që ti. Ga, hidë brana. Hej mana. Ga. Mana. Guni, guni. Hajde shto za, preke weapons. Op. Edhe shko kit djath, nalë të kit njo, e përshë si fishe këzio realizën firework launcher. Po më duke të kama e këto? Që e ki preke X, edhe këshur e tani mund është pja kit avë, shto ndre që e të farë gjyre për dënë, po edhe... Me... Full e kama, full. Bra. Jera. Tash? Po s'ke gjua asnjëra që ata e ki full. Qish? Vesh na të qëmë. Hajde. Ua, ko shumë shkili, ej. Ua, ti ja pas e fi. Mirë baba gjushi. Ua, ti ba, bol me mo? Barë më smyt. A pështë dhe onë e jam brojtë fjet. Ruje. A, brojtë fjet. Ka i viti rinë jam. Pas ka dzoj bodyguard. Normal, baba gjushit. Dian. E ka të po ma gjithë në kërë? Si para këtyre zoj. Ua mo për ti ban mo. Po e mërë. Po mo mësë po përdo. Po ne vit ma. A ta që pa im. A të se sukses o era 2 që e vit po mytëm. Sa këtë nështë në qëtë video më të kena votu mytë. I, atë. Nesë. Tash, tse, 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 tse. Ua, qërë për e gji, o, vlo, fa shëfer atë li. O, ku shë shëfer i lik, be? Ti. O, i forës dhe të janë në, ti e ka e rrug. Dhe bala kemë në i plana ju. Po, mëre. Nke aja vipër. Ka dzoj ta... Hëp shtu... Hajde, hajde me mua, visht në sekund edhe kini me pop arsendit kur t'kina me vodje. Hajt, et. Dian! Dian! Cërë një motor! Cërë një motor ti. Një motor me mora? Okej, që më shumë motor. Za një sekund, mës livret. Visht cërë tjo një motor dhe më mere. Dë du s'kër kollë t'i kushkirën. Hajt, cërë kollë ve. A një rullë nëse pëna kollë o nive. Hajt. Ale. Ta është, ta është të... Qaki, a ku qënë me mora? Termatorin? A ku qënë me mora? Po. Za! Fëll. Lesu ti për në aeroport. Ose hajde me mu njëre. O, pa. Hajde dio tani ti të onje. Hajde, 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 merë me, merë me dhe tani bashk. Prit, se unë ka, o, za, hajde qëtë, za. Mas të eja, ja. Qaki, a me bo për me mbyllë videon. Ani? A me boj pak ma ka të mora. Ta është? Për që pëspo më këtë qitej? E dha, a di qëtë? A va e fejlo. Qëtërë dhe miq e prosita hydrën edhe tashti në aeroport kina me shku edhe kina me hy përmi hydrën me motor edhe unë ka me shku në aje. E me ty përne me motor. Hajde. Mësë arrat, mësë arrat pjesën ma hnice. Za, shku e në aeroport që ta qesë dhe pri pujtin. Pëp, za, më tërdo, hymë kërtonin. O bërë. Hymë za. Hypa. O bardh! Që të zavisht ta qështë për i pujtën, edhe tani unë e dalë edhe shkoj. Ti të zavë shko hinë mrena, edhe shko pritë. Oke, okay, ajde. Ajde, të unë zavë. Të unë njëmë. Taku unë prapë. Taku unë. O, besarë, se i rënë kohë poli. Taku unë të vende. Në aeroport, ajde ju. O, ti ishtë të mësja thej. O, merë tjetërin, so ma i ditë.
Ta as djemë këtu me ta vetëm laten. U e pasë se i nga gabim o që. U është loj, fa është loj, fa ndime. Ajde të zanë aeroport të përpres. Po, të odë, që të odë, jam se i nga gabim të sami. U e pa. Ajde të zanë ku jam one. Okej, okay, që se të këtë shenjë të shenjë të jenë njëkë. Po më shko bashkë të shenja, unë i vëqesit asove të kamë të marë në portin. Ua, mos del, bro, mos më del. Ua, qa i shko shtes me posa ato o ju, që kërë kam? Hajde? Që se talem, për të ishti musha me kalu. Hajde, besar, ullje që të? Ljargo bitina, besar. Ljargo, besar. O besar, o ta duke kry dhe i ljo. A bebe, po dolli, ta është mështine me ma mu mu fillu policia. Hi, what service are you? Alla, me. Call me back when you figured out how that brain of yours works. Uas mujta me kalu bërë. Hajt tash. A, prebesar! E kaliova të balë, të ogëm. Ku jetë e që tash, balë? Qetë zavit që në hortën e vëmë që muë në gjetë. A, për të ku që? E, ble, balë, në gjetë. Pardo, ku me i për në përmitia, po? Ha. Baba Gjysh, ma bani dhe rotë që të mirë. Majhë, baba Gjysh me nëmë për juve. E da. Baba Gjysh. Baba Gjysh. Baba Gjysh me i ke policia se... Që e bodha të në t'i flëtëru. Ajë që se dojna. Përëza, për prena në gjëtë? Kinë mrena? Tre manç? Me hy banë? Kinë mrena? Bu hy pëp. Edhe ka dolle? Ka dolle që jam e prej kërë dyshin. Op. Ka dolle dhe tani unë e rri mrena në gjëtë që gjë. Ua, o dihën e, o dihën e. Ua, s'ko lirë, që më njerë muë në komë që jam. Ka doli, dhe arber qa vuna. Op, op. Bo të mëtër flip. Bo ani mëtër flip. Bo bo, bo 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 gjysha, bo në dhën me i bo të nani. Bo qita. Që dhe t'jam bo dhe fly mode. Nare kjo ozë. Bo, mo ma qive punën. A vëve are, ja? Pip zase rosh. Yzrëve. Pa, pa të zbrita, vë shka doli. Shërë me bërë. Kushko më të? Besar, a më më turin të në sekund? Besar! A më më turin të në? O, besar! Nalju ka doli, që është pak dhikë më turin të në? A kem... Dhe, besar, fishtë në sekund, o, besar! Besar! O, krema! Dhikë më turin djene! Ali, pa në goti me më, rej! O, ti bu doli është që, o, dhikë në sekund! O, të balaj, që a një të më? O, shëtë doli! Qashtë, hëj për mas? Qashtë? O, dza, hëj pa frute, kje farne me këcy! O, po, vish një minet, vish një minet se policijën t'i jike. Së t'u fjagën vëvur. A, bre, dza, nëj, ku e lje këtë. Fuck police. O ta qi... O e, që ne hajde lu i me, gjem. Vesh nëse kanë të më hikët mund tash. Pe familjen.
A i hjeke? E të mu hjeken, se e ku marrë gjuë ata. Aha, okej. Okay. Vesh pak për të shë, se ta shku për kej. E ta shë në zhdrypi, më stani në në mu për prap. Që të usilja, mish. Qa vat me kushën? Ajde, balë, qa e kina plan që ta shme të posë, se jam ka e di. Me hy për mi me më tërë, ti i gro, na hy për më për mas. Oke, okay, hajde. Që, me shpak të ujë. Oj, djenë, më nëshë më matho me gujë. Ua më e kire me veti. Jo, e më stani. E me shto dina me kry, o balë, me shto dina me kry. A balë? Po. Me çto dina me kry, okej, okay, djenë. Ua, besarë. Ama më turri. Me që të stilin e bodhi dyna me përfëndu këtë vetë dhe ti prejësëm. Hajde dhe janë. Ka dole të za, shumë ka dole. Ja, jo, në ka dole vesh dhe tip dhjënë. O, dhe janë e hongë, dhe janë, rrëca të... Shfakti sa ty bdiu një dhe vazhdoj s'ti jetem breshk. Mije që tash, ja breshk, a e... Drëp, e! Drëp! Ua, pre madhi ti, e mëlloj. Erzuve njerin. Na falj, na falj. Dejan, hep ma të, Dejan, dvesh e pazë, rek. Hep se ti ke matyri, Dejan, ti ke matyri, Dejan. O, Dejan, hep më tërë atë. O, hipa, hipa. Hipen si ka mundës më... O, Dejan, hep më tërë. Ti që budoll, lojma të më tërshitë në zofë, si rëjtë! O, Dian, balë, hajde ma shpejtë se telefonit dhe më mushin për batari, o, Dian, mej, Dian! O, hajde ma shpejtë se telefonit, o, Dian, hajde se telefonit dhe më mushin për batari, ngët në ej! O, Dian, hajde, o, balë, jasë ma shpejtë, balë se dhe më mushin telefonit për batari! O, ti balë, të kërë! Gën, hypje ma shpejtë se ko mushi, mes, në jasë ti ma shpejtë se tani ke vit që shkën hë, Së kur këta e prishin? U, dza, o, ka doli. Ataj që janë të mojt, ataj që janë të mojt, ataj që janë të mojt me kraj, që janë të mojt me kraj, sa që ishë më stani. Tëngë djemë, na e këtëm këtë vete qëtë se edhe nuk kena shumë batarin telefon, nësë një ka përqimë o sarën e në pozaj, share e subscribe, like.